Isha për inati dushmonave. Kjo është e vërteta dhe po dal veç për qef për shërët. Jena unë. Po njerëz, njerëzit milionat e kanë, edhe nuk janë të knaqun. Unë me autobus vozitna, edhe jam fukare, po jam i knaqt o burrë. Pasha që ditë sotit, po. Me kon ju bubrrecat që m'len rahat njeri ma i lumturi. Më bëni mirë. Krejt këta që kanë menu që kam në qu psikiatri, kofsha gjallë. Shkyra si boba. Krejt kum i qu këta në psikiatri. Moni me gjabi dhëmë. E falënderoj Zotin që kur ma mirë se po, e di që janë do moca të zeza, do mi të vëcër, do njerëzit smut psikisht. Veç, që shtu ma bojnë, s'ka që bojnë më. Ata i ka dënu Zoti, o djemë. E për ata juve, kiti supportuesit mi, ju falënderoj të tonë nga zemra, një ma të mirë në botë. Unë kom edhe vlerë për më supportu, se jam njëri ma i njohur në për rrjetet sociale, King Rasim Baba. Kjo është e vërteta, kjo është. E ata mocat e zeza, aty një kup zemra se s'jam ka dhonë Zoti. Ata i ka dënu Zoti që shtu me nejtë një këshirë, kush po më gjunë, që s'po më gjunë. Shumë shumë faleminderit për gjithë supportuesit të mi, po të keni me dijet të tonë. Unë jam TikTok shumë i keq, po privat, personit të unë të Allah që nuk jam të njëri. Jam njëri më i respektueshëm në botë. Qëta mocat e zeza, atë që më ngacmojnë. Ta kur të më shohin, ma puthin dorën, pasha, pasha që të zjanë. E unë kësha zemër, po, ju përshëndet Rasi Boba me këtë video. Koni mirë, ata milionerat nuk janë të knasht, unë e fukare. 5 orë që të jam kanë. 5 orë në gjithë, po i knasht e me zemër të poq. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Kjo është e vërtetë o tjetë që dikush. Kështu është si unë o burr. E për ata mos i merrni sene negativ o burr, se TikTok jep tjetër njeri, po privat nuk jep tjetër njeri. Unë me kon njeri ma i lumtë i botë, edhe qita po brecat, mos do mujt më më qitë më për kontrole. Fati! Bitte film, bitte my fat. Selam alaikum! Aleyküm selam abi. Merhaba canım. Abi para full müsün da. Ben sen çok senin para yok. Senden çok çok. Krejt me poro burr, po si e poro gjithë shka njetë. Për ata e përshëndetin në këtë video.